princeshe, tani e lirme, nuk ka me maksme. O, zot, jam shumë e lumtur. Po, po, si thot i fusim një të qirë? Qar? Thash si mundja bëjmë për një të qirë? Pse? Pse duhet ta bëj këtë? Qa? Qa me? Qa? Po, unë të shpëtova jetën ty me. Po, por, unë së të një fare. O, po, unë rezikova për ty me. Po, por, ore, qfar prit? Ore, qa shpëtimtari e ti? Më shpëtove vetëm që të ma bësh? Trap. Qa thua ti me, po unë së të thash më merë kari në gojme, unë po të the vetëm një të qirë, qa më besi e vështirë ti mua kotka. O, ti ka përceve ca kërpudha dhe kuton se qa bëra. Qysh mund të kapi kërpudha aty me, ato vetëm meren dhe futën në një salatme. Mos thuaj budala loqe. Qa kari, ti boja fut kotë, qa po thua ti me, jena regull ti me. Është pak më komplikuar. Me regull, me qenë se ra fjale, me qenë se ra fjale. Unë ty po të them që pa të qirë nuk të le dhe nuk i ki qikteme, se nuk a angra kotë tërë të rrugun që e rrë atiri këtu me. Pse me, kësa i thonë që unë tani mos të marra asë një gjemë, dhe e vit me gje që ka marrë tiri këtu, ka qenë a yulli që godisë nga kotinu të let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 
lodhe. Nuk e bëj me ty. Në regull, mirë, varikarin, drago, hajde, hajde këtë ropqiren.